Prill, maj, mos ju ndaj. Frutave. Super frutat e stinës, 100% natyrale, prodhime vendase, të pamodifikuara gjenetikisht, siç i ka bërë Zoti, janë vërtet një mrekulli. Meqë ra llafi, fëmijët vdesin për të. Sidomos herë kur është me shijen dhe aromën 100% natyrale, është spektakël. Gratë shtatzana, na kanë çmend gjithë dimrin, dum kumbull jeshile, dum, ku janë tashi më? Apo e lindët ju? Manat, për pleq që nuk duhet t'i hajnë, vdesin pleqtë për mana, duan sheqer. Edhe qershia që është për gjithë pastaj, është masive. Do të thoni ju dhe na jep çmimet. Kumbulla, 5000 lekë kilogrami. Luleshtrydhja, 3000 lekë vasketa, rreth gjysë kile. Mana po ashtu. Qershia, s'e mbaj mend tani, po na pyesni me mesazhe për qershinë.